Luizi gjatë kësaj jave ka qenë me dhimbje koke dhe Kiara nuk ishte afruar për asnjë çast. Sjellja e saj arrogante ka bërë buj në rjet dhe ky qëndrim është diskutuar edhe në studio mbrëmjen e sotme, ku Arbër Hajdari është ndalur duke analizuar sjelljen e saj. Shumë situata, Olta I shfrytëzon për loj, ka pasur situata ku Luizi është ndjerë më keq dhe ajo nuk ka bërë asgjë për të. U shpreh Kiara, Olta edhe pse është kujdesur për Luizi, kjo është për vëmendje në një loj. Nuk gjej arsye për të justifikuar sjelljen e Kiarës. U kthye më pas Arbër Hajdari. Ty nuk duhet të të shqetësoj Olta, por dhimbja që ka personi zemrës. Kur personi jot I dashur të thotë jam sëmur, nuk gjej arsye për ta justifikuar. O Luiz, nuk e ke detyruar ti Kiarën të bëhet arrogante. Unë në marrëdhënien time kërkoj më shumë afrimitet dhe prandaj e shikoj kështu. Shpeshherë un kam parë se ti ke sjellje arrogante në raport me Luizin, përfundoi Arbër Hajdari, I cili duke se ishte shumë I ashpër këtë herë me Kiarën.